Ngjarja tragjike që trondit ti jo vetëm familjen e farefisin, po edhe selcën kelmendin e gjithë malësin, për të cilën do të flasim në këtë rrëfim, është vdekja e papritur dhe aksidentale e Astrid Rrëplumajt, njerit nga djemt, me fisnik të trodhit e zefsokollit vdekur dekada me parë në burgun Ferë dhe Burelit. Dita e mërkurë 23 dhjetorit, në prag të krishtlindjeve të vitit 2020, mund të themi pamdyshje se ishte edhe do të mbetë ditë të më zezë në historinë e kësaj familje. Lajmi i kopshëm për vdekjen e këtij djaloshi 41 vjeçar, trunditi bishkët e Kelmendit, mbi kreshtet e cilave edhe bora u duk sikur nxi. Malet, shpatet e luginat që rrethojnë si kurorë gjigandës selcën legjendare, vun rrupën e zezë dhe u shkrehen në vaj të lëndura nga dhimbje. Valet e cemit plak u kthyen në lët e rrëkullisën dhimbshëm për nënkullën e zefsokollit në Jasanov. Jehojnë e këti kushtrimi u përhap si flaka për vlusje vetëtimës dhe bëri cop e grim zemrat e gjithë kësaj familjeje, shpërndarë nga selca e deri në New York e Detroit. Babës Rock ju lëndua e rëndua pleqëria dhe ju ngri busjeshja që i buron të nga krenaria dhe dashuria për këtë djalë. Zemra në nësë Marie po mërë të goditjen e dytë të jetës së vetë pas afro 30 vitesh që nga vdekja e babës së saj Tomnika, një malësor fisnik e zemërbardh ndarë nga jeta në moshen 59 vjeçare. Vlla Edmondi, tashmë djalë e vllai vetëm për prindit e tij dhe dy motrat e veta, mbeti pa të vetmin vlla. Tokë ju shëmbë nën këmbë dhe qiedhi ra mbi krye nga dhimbja që s'ka pend që mund ta përshkruaj. Dy motrave të tij të dashura, Florindës me Kristinën, ju coptoi shpirtin dhe i veshin e zi si që vishen motrat për vëlla. Edhe dita më e bukur ju duket sterë zez prej lodve që ju a kanë zën dritën e djedhit. Për nëse lidën, bota u përmbys bashkë me endrat që së bashku patën thurë. Rinin e sajtë e bukur i a mori me vete për të mos ja këthyrë me kur dhe ja varrosi pran vetës përjetësisht. Të dy vajzat e vogla, Amelia dhe Ana, pritën në heshtje ardhjen në jetë të Astridës për të rritur së bashku motra pa vlla. Në këto vitet e fundit, për këtë familje mortët nuk patën të sosur e dhimjet nuk njohen kufi. Nuk patën kaluar vërse dy javë nga vdekja gjyshit të Astridit Pjetër Zefi, kur ndahet nga jeta kushriri tyre Mark Frani që sladjarë. Gjyshja mriprekja dhe gjystja e Marashzefit vdesin vërse pak kohë për para Astritit që ishte dhimja gjitha dhimjeve dhe morti i gjitha morteve. Vdekja e papritur e parakoshme dhe tragjike Astrid Rrëplumajt do të mbahet të mend në mote e breza si plaga me e thellë, si brenga me e madhe e humbja me pazëvendësueshme e kësaj familje prej më shumë se një shekulli. Vaji dhe gjama asaj ditë zije të 26 dhjetorit 2020, jo vetëm për familjen e Rrëplumajt, por për gjithë selcën e Kelmendit do të mbahen mend përgjithmonë. Rall ndonjëherë logu i kishës së shënkollit në selcë ka përjetuar një ditë si kjo, ka pritur e ka përcjell kaq shumë njerëz të përlotur në një ditë morti. Për masat e kësaj dhimi dhe pasojat e kësaj humbje bëhen edhe më të mëdha e më të rënditse kur shohim nëse lidhen nën pa djalë. Baba Rok, nëna Marie, vlla Edmondi, motra Florinda me bashkëshortin Kantin e Kristina me bashkëshortin Plumin, axhat e hallat me familjet e tyre do ta kujtojnë në jetët e jetëve si krenarinë e dhimbjen më të madhe për ta mbajtur përgjithmonë në zemrat e tyre të lënduar. Gjithë kjo dhimbje, gjithë kjo breng, let përcidhet me këtë këngë, me këtë këngë, këtë elegji që i kushtohet jetës e ti.
të rizi po i bjene gjithë vendit Mort i bjeshken që kam luë Nisin molet me vajtue Nod pas kare zi kizi Astrit plumaj oj djaliri Midis molesh na to qeta Mylli syte una nga jeta Syti mylli ky far djalit Ky sokol ky shqipe malit Ora peshe pas ka que Me shok vet me dal me gjue Pre turqin gjitet lugines Ne përshpate o drejt morines Qov shezez moj dit djetori E qov e morten e na e mori Qel, tu i fillu me unë dhe pak dita Cakton shoket ne përprita Në i ko shoket të ton Dynë ga dysi që kishin lon Veçan striti me tatë dit Me dal vetëm tek një prit Si fisnik prej deres mir Zgjedhe kasht e gunë ma të shtir Por tu i kënë krejtive të dishem Se ashtë vendi ma i rezikshem Fort ko her ju pa të bëves Me kalu e me shumë kujdes Gur mi gure, shkrep mi shkrep E delen gjitë të ka ishte Thot, një qetin ka her rëzuve Bitën është atu i kaluve Kënë kanë njësot të dy priher Fluturim o meron humner Se astriti si që dim E pashtatin saj që tim Djal krenor që pat në gjatë rolit Bashtër një pizef sokolit Dere moq me shumë ler Si qënë moqajt fort ka her Si do moqajt kohes vjetër Si babroku e gjysh i pjetër I ma dhe i vogel thonë të tan E kur gjamogut o su patlon Shinë zoti ja fali Krenarin bjeshka dhe moli Në Amerik për disa vjet Mërë gimtaro atjen gurbet
Shumë ko letra tu i prit, në kelmen të hed një dit. Por mbas kësimit në atë dhe, nis për ta një jetere. Lërëson selicen, lërëson vendin, ka lidhjetën me kelmenin. Tuj morvesht bëbën e nanër, nuk vanono e bëhet dhanër. Nuse lidhën e ka për kra, e me u thajnë yjet o marshallah. Shkom gjithë nuse për djall, e shkoj me një natë dhe kik, pa shko rrukajn o me vomik. Dhe pse në heshtje krejtë bazo, ashtu tha dhe ashtu bo. Pa shku dronja dhe Davidi, kush ashtë astriti, nuk vënu nas pak me ubin, me thon lida uri lind. Fale ko zoti me fat, me ubanu se on kyt konak. Sin parajs me i kalu vitet, e për krau me këtil dritet. E për tre vjetë qiftin e ri, e gëzon zoti me një fmi. Lina Amelia vajza e por, gzime patën si tish djall, tu je pas një djall si onër, shkojnë dhe kohë shtohen me anën. Për me gjithë o sahat i zi, tet Amelia e anët ri, dhe Astrida fmija i tret, veç pak muj po ardhë në jet. Nështë as gjata me këto vargje, që po i knoj me lotë në faqe, për me ardhë te kaj dhe kik, kur qaj zoti këtë rezik, kur në hum nërë kara këtë jall, ashtë veç zoti o dëshmitar, sepse shok ti ishin shumë lartë, e a fërësisht o njani sahat. Ti, tu i pëqyr vendin me dylbi, qënë të qifte i pas kanë po, ku është njës shkomit me ra. Atër eli me zëvbujen, lëshojnë kushtrimin o kanë vukujen. Vesh plum ruka i buri motrës, lajmë të zishkon me i quvotrës. Shtenk të borit kur ka hi, ftyra zverdhe buri,
zani po i dridhet, lamsh në fyt fjala po i lidhet, po aprit fjalen o me shqiptue, Nikolini e ka kuptue. E i thot plumit more djal, e si t'ja thom o lidhes këtë fjal. Shtong të dy janë grinë e kam, në shpit rok lukut vaje gjam. Me plastoka o prej dhënimit, struken vajzat o prej trishtimit. Gjithë ky vaj që janë tujnije, trazon shpirtin e zdo fmije. Nikolini ka menduve, shpejt me vlazen me u kshiluve, qka me basi me vepruve, se këtu vetëm ka qëluve. Dhe njashtu në atë farhalit, i thoj kenojes o pik mas parit. Vaj me dhe qka na ka gjete, e sot astriti o na ka vdeke. Shkoll të gropes kur kanë dal, fors nuk kanë manelt me unë gjit, jehon shpati gjonë me drit. Aj varg drita sholumi gjat, që pat mresel cat not, si orte kulen prej malit, borgja poqim djal mas djalit. Lajmi zi kam rijat dit, te rok luku në Amerik, por guzim s'ka moras njoni, noja leka as kristjoni. Visiriku aset mundi, prej mot modhi te moj vogli, se kur kur se ka të let. E me i thanë rokut o qka ka gjet. Qajres kam patë të regue, se astriti ashtë rezue. Dikum buzët thonë kara, zët jetë din sa do t'jetë bra. Me u bogati pavonue, se në Shqipni duhet me shkue. Si qnodh gjithmon për festa, sa shte let me gjith bileta. Florin dhe mundi qysh ma par, ta na masa ti kishin mar. Me unis roku e Maria, mundi konti e Florinda, për me ardh me linja tjera. E
noja leka visje suela. Sanov, ka njës gjomen për astritin, vaje lot me ta plas shpirtin, vesh me dzesa të ton veni, marë malsia e krejt kelmeni, rallnoj her malet kan pa, në një mord ka zbura gra. Qysh atëher kur në këtë vlazni, do të një kolav di qiri. Loni pa të dy djemi jetima, zemër të molit me i radhima. Por se do da djem të vet, ja e lahmili to mamajnet. Arman dje beni tash janë rrit, e janë si princa o në Amerik. Krishlinje, që e jam ka zoti këtë dhimje, tonve zemra me udhim fort, non marije se babes rok, vlautet mod motres Florinda, nuses lid motres Kristina, onë vogel dhe Amelia, shohin momin vesh me dëzeza. Në Amerik halat e veta, Angelina dhe pran vera, derdhin lotin si valadrinit, nojes lekes e Nikolinit. Lotin, lotin nuk jau pret, se Maria o nana vet. Tu i vajtu e te kryte ti, e ban qelin o me majtë zi. Në këtë ditë me vaje lot, dhe Edmondin kujtojnë sot. Edmond Roku i Roknik keqit, në Amerik rrugëve të gurbetit. Atje largë shumë vjetë më par, në aksident pa deka i djal. Në Amerike dhe në Malisi, një për një nështë të bojnjehi. Kjan Elvisi, kjan Josefi, kjan Eriku me Kristianin, dhe si Bora me Klodionin, kjan Antoni dhe Suela, e Sara Gina dhe Valeria. E njajrin buja i djallë seljan, s'pat nevoj kur kush me i thon, për me u bo thirje
të parve Gjithë malsorve e shumë shqiptarve Prej New Yorkut me u mundue Sa do pako me kontribue Që rok luku në këtë ditë zije Me babak saj tragedie Qysha dite derim sot Për astritin derdhim lot Për gjithmon vajzat e ti Këtu i kanë gjak e gjini Sot jet jeta me jetue Mondim besat s'ka me lëshue Mos me thonas, mos me kja E, si s'nalla,